Po si u shiti bashkia me gjithë njerëz brenda? Po kjo është tona e bukura. Se bashkia bëri apo e bëri Enti i Banesave? Kjo është tona e bukura, se Lorenz Luka në atë kohë kryebashkiet, se na kena kërku me privatizu se shumë me fillu me u bo privatizimet, po? Edhe ne atho, e pritni, pritni, se s'o ka nxjerr kush jashtë, po na doshëm me privatizu me kryer punë. Po? Unë kam edhe dokument tu, që ose është e nevojshme, po, jo, jo, do m'i tregosh të gjitha dhe unë do t'i fotografoj dhe sa herë thuash ti do vendosim dokumente. Kam një dokument këtu, po? Që në 2009 ne kena po? Kërkue Lorenz Lukës bashkisë, po? Po, kryetarit bashkisë, me shkresë, për me privatizu dhe nuk na ka pranuar ne se nuk janë kushtet. Kështu ka thënë, në 2000? Po, e kena me shkresë këtu. Në cilin vit? 2009. Në 2009. 2012 me datën 2 i 11. Ja, mbaj afër, të lutem, mbaj pak afër të mikrofonin. Me datën 2 11 2012 e ka ble zotnia në fjalë. Ai për ne mund të jetë shumë i nderuar, por si blehet një ndërtesë me 30 familje mbrenda, edhe është e bukur prap tjetra se aty thot po vrejtje. Si blehet një ndërtesë me 30 banor, 30 në 30 familje, mbrenda, edhe po vrejtje. Dhe pa ju lajmëruar jo. Absolutisht. Absolutisht. Tani shitjen nuk është se e bëri bashkia, bashkia e bëri shitjen apo e bëri ministria? I kishte kaluar turpin, bashkia ja ka lënë turpin ministrisë. Ministrisë Arsimit, Ministria e Arsimit ja ka lënë bashkisë. Pa dek nuk e lëshojmë, absolutisht pa dek, janë kryti tu nuk e lëshojmë, le të vinë zoti, zoti le të vini tu, pa marrë venimet prerëse, taman gjykata nuk ka shanse me marrë. Merr ma vesh muaj fjalë t'ihe. 500 euro në ashën jetë në letonin se bëkur. Orva të gjithë sa duash hajde rrajnë, kish lashit se atje ke gjithë vend se me këtu në rrajnë.